Teksa deri dje në profilin e saj nuk mungon të Adisi, kohët të fundit duke se shumë gjëra kanë ndryshuar mes çiftit. Në një Insta story të hedhur së fundmi, Fifi shkruan: "Kjo pranë që nga dashuria, të kesh dikë që të pret, dikush që nuk dorëzohet në ty, dikush që nuk largohet pas disa gabimeve, dikush që të do, sa do që ta largosh. Por ky person sot shumë rrallë ekziston." Dhe më sipër, ajo shkruan sërisht: "Shumë rrallë, e nashta dhe hiq." Nuk dihet se çfarë ka ndodhur, por mesazhi mendohet se shkon në indirekt për Adisin. Shpresojnë që të mos jetë në një ndarje, sepse ishte një dashuri dhe një çift shumë i bukur.